Nonave, grave, mutrave, tuna, tit morsim. Falimderi që për në ndjekin, nëse për në ndjekin, edhe nëse për në ndjekin, ishola janë mirë, të lumë të ra dhe jo të shkelur asim më parë, për shkak të cilën edhe jemi mbledh këtu për ditën e protestës së grave. Tishta me ndo me ju një rëfim të bukur, të cilën unë e qujtë bukur. Shpresoj të më ndihmoni ta të qoj deri në fund. Nona jam është pika jam e dopt. Edhe pak para se më fillu muzikën, isha në shkollë, ndërkohë që isha në shkollë, po punoja edhe kamarier, sepse kisha qef më bu këngëtar, kisha qef më bu një videoklip, një kong, një diçka, me investu vetë. Babi im në atë kohë ishte një shofer i autobusit, kishte një rrugë mesatare, pak të si çdo masa më e madhe e popullit shqiptar. Edhe gjatë kohës ku unë fillova me bo videoklipin e parë, po diskutoja me shokun tim telefon, që sa do kushton taj videoklip. Por në atë kohë mami më kishtë dëgju, edhe i kishtë tregu edhe babit. Unë kisha ndohë disa lekë dvogla në atë punën që po bëja si kamarier. Edhe i kishtë tregu babit, babi kishtë ndohë edhe i disa lekë nga tijet, po mblodha vetëm gjysën. Mami kishtë kuptu që së të mujmi mbledhë gjitha. Këtë histori e di që ajo s'do me dëgju as pak, po ajo kishtë shit një nga zinxhirët e saj, që kishtë dhurat të martesës. Kishtë bo lek dhe erdhi mi dha, pun që se din të askushe, din të vetë mami. Kishtë bo vetë. Me ato para, unë e bo në videoklipin e parë. Isha 17 vjeç, diku para 9 vitëve. Sot deshta me këtë rëfim, mi kërku falje edhe me falemderu. Pse, mi kërku falje, jo, po them, me falemderu, sepse ka bo një gjest që unë mendoj që dojë kishtë të bosh dhe nonë shqiptare, se di sa na du neve si fmi, e di si në kanë rritë, me qëfar vështirësi. Ajo i arriti djallit vetë ta qojë ndërën dhe në fundë, edhe e falemderoj shumë përjetësisht për këtë gjest. Falemderit dhe juve. Deshta mi kërku falje, sepse pavarësisht suksesi që unë kam arritë muzikë, do mund të kem bletë gjithë shka, ose do mund të kem shiu gjithë shka bashkë me familjen, po se po ata kur forcën t'ja bleja të zinxhiri më është. Të dua shumë nënë urimet e të mërës. Ja, sa i ke barë urim një gjërgatë, bërë. Unë jam kësit. Jo, jo, nuk isha gati. Bar. E nisa. A porim pak që s'kjo dhe të fësit. Jo, jebi. Jemi nuk të tonë. Juli, juli. Okej. Qaj mëse së shpërqesh më razjarë. Auqë, auqë. Okej, që ta ashtu edhe pak situatën se në fakt jemi mbledhur për të folur për nënat e gratë, motrat e kështu dhe nuk jena mbledhur për të qartë në kuptimin e mirë të fjalës në këtë sens, por që sigurisht janë emocione. Patjetër, patjetër, dhe prandaj po them që unë s'po çaj, po mund gara zjarri, s'po çaj. Shikoj, emocionet nuk i jashu asnjë, por gjithsesi po them që për ta qiruar pak situatën se nëse të gjitha nënat janë të mira, e kupton, edhe gjithë kush e donë mamane vetë për shumë arsye, e para, sepse në ka sjell një jetë, më ka sjell një jetë edhe sigurisht nuk ka pas një jetë kaq të lehtë sa është, sa mund duket, edhe pse ishte, po them, bashorde e një artisti të asaj kohë, por jetën nuk e ka pas kaq vaj edhe ajo. Bashkë me rritjen time, se ndoshta të vllajt çik më pak, ajo
ka përjetu edhe shumë drama me shëndetin të bashkëshortit gjatë gjithë jetës së vet. Kështu që unë ja di shumë për ndera saj që ka gjetë forcën vetvete për ta si thosh për ta majtë familjen binar, kupton, edhe për të qëndruar dhe për ta majtë shëndosh nga kjo anë, sepse në ato kohra kur unë kam qenë, po them 8-9 vjeç, i kishe gjitha mundësitë me rëshkit edhe të bësh një fëmijë ose një adoleshent me probleme. Mirë po, kjo nuk ndodhi, sigurisht për shkak të dyve, por sidomos nëna është shumë rëndësishme në edukimin e një fëmije dhe në mbajtjen afër familjes një fëmije, djalit sidomos, edhe vajzës, po unë s'kam pas motër për fatkeq, por sot jam biri një nëne, jam bashkëshorti një gruaje, jam dhe baba një vajze. Dhe sigurisht e ndjej shumë pranin e, si thosh, pjesës më të bukur të globit, e them her pas here, që gruaja është pjesa më e bukur e globit. Bota do ishte shumë e shëmtuar pa një grua. Dhe tha Roza pak më përpara që po jetojmë në kohë të vështira për gruan, apo jo. Po, është e vërtet, kemi dëgjuar, kemi parë raste ku gratë keq trajtohen, apo dhunohen, apo bullizohen, apo tjerë tjerë, por du të themi diçka që jetojmë gjithashtu në një kohë pak më të mirë se sa dje, sepse njerëzit po sensibilizohen çdo ditë, po flitet çdo ditë për këtë gjë, ne po flasim këtu, dikush tjetër flet në një studio tjetër, pra ka zëra dhe ka njerëz që po e ngrejnë lart këtë, po them, të diskurs për ta dënuar këtë akt, këtë, po them, këtë sjellje ndaj një gruaje. Shpresoj që neve të japim maksimumin tonë këtu, me aq mundësi sa kemi, sigurisht ne jemi një pjesë e shoqërisë, nuk jemi gjithçka, por shpresoj që ne ta japim kontributin tonë në këtë mesazh, pra që gratë të mos dënohen, të respektohen, të respektohen si tilla, kush do qofshin ato, si do qofshin ato, dhe jo të jenë pjesë skenash ku neve na dhëm, neve që kemi edhe nënën, edhe bashkëshortin, edhe vajzën. Në këtë rast, përveç saj, pa tjetër që mund t'i kërkoj falje nënës time, apo bashkëshortis time, apo vajzës time, për shumë gjëra, për nënës time, për ku kam qenë një adoleshent, pak i çuditshëm, më thënë drejtën. Bashkëshortës time për momentet kur unë nuk kam qenë me të dhe ajo i është dashur të ta përball vetë jetën me fëmijët tanë. Dhe vajzës time që s'jam sot me të, sepse ky është momenti, domethënë kjo është koha e parë që ne rrim kaq larg njëri tjetrit, kështu që do të kërkoj ndjes për këtë. Nga ana tjetër, sigurisht, i falenderoj, ma kanë bërë jetën më të bukur të trejata, sidomos vajza, se vajzën e dua shumë, edhe ma kanë bërë jetën më të bukur, më kanë qetësuar pak, se prania një vajzën në shtëpi të qetëson pak, nuk të letë shkosh në drejtime dhe në skuta. Kështu që unë i falenderoj shumë nga zemra, mamanë time, cila po më shef sot, ndoshta është në Shkodër vetëm tashmë, sepse nuk e ka burin, si thot, për herë pas herë shkon dhe e takon atje. Përshëndes bashkëshortën time dhe vajzën time nëse po më ndjekin. I them që i dua shumë edhe nuk di si t'ja shpërblej gjithë këtë sakrificë që po bëjnë, që më kanë lënë mua të vi këtu, edhe janë vetëm sot dhe po më shoh. I dua shumë edhe shpresoj që si thosh të plakemi bashkë, gjithë bashkë, edhe që t'jetojmë një vit. Shpirti dhe sobzat vërteta tuaja shumë të shtrenjta rreth këtij zjarri sot në 8 mars. Siç e dimë të gjithë, 8 marsi është ka ngelur si shenjë festa e gruas. Ka marrë spunto nga një demonstrat 70-80 vite më parë, tani nuk jam shumë e fokusuar në kohën, nga vdekja e disa grave në një protest dhe që atëherë ka ngelur si shenjë
festa e gruas dhe shqyqyr që është për të kujtuar që duhet të mblidhemi dhe të ta flasim, sepse gjërat që fliten kanë një eko dhe gjërat që kanë një eko ndryshojnë gjëra të rëndësishme. Përveç kësaj, duke uruar 8 marsin të gjitha grave, nëna, vajza, të gjitha grave, pa përjashtim, do doja shumë të plotësoja julin, duke thënë që gruaja jo vetëm është gjëja më e bukur, por pa gruan nuk ka jetë në këtë globë. Hiq gruan dhe nuk ka vërtet jetë më, nuk është një metaforë, nuk është një sinonim, nuk ka më jetë, nuk ka vazhdimësi. Gruaja është ajo që sjell jetën. E një gjë që sjell një jetën, duhet nderuar, duhet prulesh para një gruaje. Thënë këtë, unë falenderoj gjyshën time që më ka rritur deri sa mësova të flas. Falenderoj gjyshën time që sa herë që flas për të apo sa herë që flas për sa herë që kujtoj gruan, më vinë në mend dy sy të mjalt, fare të qashtër, si sy fëmije. E falenderoj sigurisht mamin, doja ta teproja me historinë e mamit, sepse para disa javësh unë diçka tregova nga historia ime e jetës dhe gratë dhe nëna tona në përgjithësi janë heroina për vërteti, po pa egzageruar fare. Janë ato që kanë hequr dorë nga jeta e tyre për të na rritur neve, për të na dhe neve mundësira. Dhe mami im, me thënë drejten, është një nga ato, si që është mami jot, apo nënat e gocave që treguan. Ne kena mamat në këtë pikë që gati të ngjashme në sakrificë. Do doja të kisha dëgjuar gjëra shumë më të ndryshme për nënat tona, por ja që ndoshta ishte tranzicionja, brezja, nuk e di çfarë saktësisht, por kjo ishte. Mundohem t'ia shpërblej me sa mundem, të kujdesem me sa mundem, ta bëj të ndihet krenare me sa mundem. Dhe të dua mami, e di veti. E di vet. Faleminderit. Mund të jem.